Ironia e Edi Ramas publikon foton e Lulzim Bashës në vitin 2031. Kryeministri Edi Rama ka ironizuar kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha duke postuar një foto në Instagram. Në foto është kryetari i PD-s, pra Lulzim Basha i thinjur dhe me mjekër të bardhë, që sipas Ramës ky do të jetë kreu i PD-s në vitin 2031. Opozit 2031, qeveri e krimit dhe drogës, shkrua Rama në foton e postuar në Instagram.